që jep janë njërë flokë dhe majta s'djaftas, që të bëja prezentimi mirë se keni ardhur, duhet mësojmi qik në fakt me këto flokë të reja, sepse më doli pak këshu kjo hapja emisionit. Mirë se keni ardhur në Why Not, po taksirat, mësojni pak. Pse jo, ju e dini shumë mirë, Roza ndryshon lukun si një kameleon. Mishtemi! Ky është Why Not, jam shumë e lumtur që po ngrohet koha, jam shumë e lumtur që po vjen vera dhe do dalim edhe më me të shkurtra. Ja. Kush do që unë të dal me të shkurtra të bërtasi? Për një moment mendova se nuk do donim, për një moment thash okej, mirë do mbulohem. U zhvesha gjatë dimrit, po vishem gjatë verës. Por jo. Tani, që të nxefemi pak. Të nxefemi pak, futemi direkte me lojën me publikun, unë nuk thash asnjë fjalë për emisionin që ne do kemi sot, as qysh as tek, as kë kemi, as kë nuk kemi, sepse vërtet dua ta mbaj surprizë. Ju e dini shumë mirë që neve çdo Why Not e kemi më të bukur se Why Not-i që lam brapa. Kështu që ky Why Not është o mami mami. Po këta nuk e kanë idenë, ju nuk e kanë idenë që a do ndodhi në këtë Why Not. Si do që tjetë, hajde, Abi të lutëm, bëjmë lojën me publikun. Abi është pjesë e emisioni to për kosh, për 2 sezonesh, dhe Abi, këtë do zjedhë shti që të lozi me ty? Do ma atë gocën me të kuqe. Atë gocën me të kuqe, fanatike dhe ajo e stafit e publiku të Why Not. Bra, staf zemë, staf të bra. Hajde, dashër. Ester, unë që s'maj mund emrat, ty të mbaj mund. Ester dhe Abi, nuk kanë nevojnë shumë për prezentim, sepse i njofë edhe vetë. Shenja e? Peshku dhe? Vyrgjeresha. Okej, po shofë që pas ka shumë emocione dhe ndjenja, pika loti do shkojnë sot me këtë lojën. Sepse, asë njërë nga ju nuk është të fort, se cilin nga ju është shumë i ndjeshëm. Ha, më pëlqenë! Okej, ma që gjënë, ajde në asë ju veglat! Dhe ja ku jemi, loja me publikon. Loja për sot është shumë e ëmbël, është fantastike. Si kur ta lozja dhe unë këtë lojë, po qa ti bëjë që unë duhet ta drejtoj, se për zotin kisha rafë unë, Abi. Të shofim, si sa i afdoje, snajperisti në grënje biskotash, parë prej ku biskotën farë me dorë. E dashur, për të patur parë së shlojën, ju duhet të merni një biskot, që unë i kam shumë qefto biskota, që janë këshu me këtë kremin e bardh brënda, do e vini në bal dhe parë prej kur fare me mimikat e ftyrës, që ju ato mimikat i bëni gjithmonë klasë në rrugë ku shikoni njerës, me ato mimikat do lëvizni biskotën dhe e risat ju bjeri në gojë. Dhe mund të kafshoni, mu se ani të tërën se nuk do numërojmë do pasaj, se sa keni kapur, okej? Êshtë momenti, jenëmi gati. 1, 2, 3, Jepi! Jo, nuk quen. Abi, e kapi. Oke, ira prap. Oke, mbajen. Kapi. Si që është me mimikat këtë djalla ku e vërtetoj, ishe i të mërshu me lojën. Roundin e par e fitoj Abi, Vyrgjeresha. Ester mos u mërzit, zemër. Ne e dim që nuk është jemi shumë të shkatha në këto lore, sepse jemi gota në dieta, apo jo. Edhe se jemi tipa që hajmë shumë biskotash, apo jo. Okej. Se qeshni ju të poshtrat. Okej, da bëjmë edhe një round tjetër, sepse normalisht duhet ketë një fitues, po jo që me roundin e parë, dhe kush fiton të ka një qerasje madhështore në emër të Why Not. Kështu që, kalëm në roundin e dytë. 1, 2, 3, 1. Jepi. Nuk quet e më. Kapëm në rëmë. Ullën që i kokën shumë. Bravo! Okej. Dhe jetë Ester të ikën, të qita Ester. Dhe jetë prapë. Yeah!
Po më shikon. Po më shikon gjithin. Do vish prap në publikun e Why Not? Gjithmonë. I ka së me lot. Gjithmonë. Jo, kam biskot. Ke biskotë. Okej. Okej, nuk besoj se është e nevojshme të bëjmë edhe një round tjetër. Ishim të mira. Abi ka fituar lojën e publikut. Abi, në emër të Why Not, mund të shkosh te artisti Lounge te Oxhaku, që kemi shumë afër këtu me Ora News, edhe mund të pish, mund të bësh çfarë të duash, ti e di vet, domethënë se kemi edhe prindit që na shikojnë. Dua që të bësh video fotot, më bësh tag edhe mua që ta bëjmë repost. Artisti Lounge ka shumë nëpër Tiranë, po artisti Lounge te Oxhaku bën diferencën. Okej, miq, në emër të Why Not, shkoni dhe argëtoni. Vazhdoni. Faleminderit. Abi, edhe Esther, ju dua shumë. What's up, Dada? Hajde, hajde, jajnë bashkë, hajde. Hajde. Mishte mi, është momenti i New Talent. Tani, ju të gjithë e dini shumë mirë mënyrën se si mund t'jeni pjesë e këti programi. Direkte të futeni në internet, të nashkruani në Instagram, Why Not Show, të nashkruani në Facebook, Why Not Ora News, dhe të nashkruani në numra telefoni, të nashkruani këshu mesaje me pëllumba, të nashkruani me ato avionat, me ato tymin e bartë, qëfar dëlloj mënyre të mundshme, kush ka talent dhe ka besim në vetë vete, i ka dyrë të hapura këtu në Why Not. Që ne kemi përzjedhur për sot është një lule vogër delikate, një vajzë aq e mirë, aq inocente që unë nuk e di domethënë. Duhet ta trajtoj me shumë delikatesë. Mos u lërisni shumë se do ma tremni. Okej? Okay? Lim? Okej. Okay. Tani, përpara se ta prezantojmë në studio, dua të shohim një video të saj, sepse kjo vajzë është bërë e famshme në një farë mënyre me këngët e saj cover që ajo hedh në rrjetet sociale. Ka talent në të kënduar. Normalisht e thash me këngët cover. Është një zë kaq i ëmbël. Ajo ka nevojë për suportin e Why Not. Luisina Male. Hey, zema. Si e? Shumë mirë. Tu shofi këtu këtu. Okej. Okay. Mund të ulesh? Përshëndetje Luisina. E ke zbuluar talentin vet. Do me thënë ti e vetë krenarëve të stënde për talentin tëndë? Si nisi, më të rego pak. Duke dëgjuar, do me thënë këngëtarë që këndonin, mi pjithë maj frëmëzimin, e kësha qef të këndoja, po. Në këtë mënyrë? Edhe, pastaj, që në moshën 4 vjetë, këndova një këngë për shumë, edhe më redhja i frëmëzimi pastaj. Më të rego pak për veten, ku ke lindur? Kam lindur në Greqi. Në Greqi. Sa vite ke jetuar atje? Kam bëtur dhe në 8 vjetës atje. Dhe i 8 vjetës. Pastaj kam ardhur këtu. Ti tani je? 14. 14 vjetës. Ti duke kënduar, ke qënë pjesë e himneve, këto himne të shkollës? Ke kënduar himne po, të shkollës? Po, pasi kam ardhur këtu, kam marrë pjesë në një qendër kulturore për fëmi, të cilën dhe atu aktivizohesh agogja duke bërë koncerta. Pastaj u futat e The Voice Kids dyshi. Këtu në Tiranë? Po, këtu në Tiranë. The Voice Kids. Pa. Bravo! Më falë, The Voice është me profesor më duket. Me trener, po. Kë kishe ti? Kisha Aleksandër Gjoka dhe Merenisi. Oh my God, të preferuarit e me. Shumë respekt për legendën Aleksandër Gjoka. Qëfar të është Aleksandër për ty? Fjallë të mira. Fjallë të mira të pëlqenë të si talent? Po, më pëlqenë të shumë, se kishte një eksperiencë të madhe. Po mirë, kush të kam bështetur për talentin tëndë? Të themi më shumë babi. Babi? Po. Kishte besim të ty? Po. Po mami që thotë? Edhe mami ka besim, po më e lidhur jam me babin edhe a i më mbështet akoma dhe më shumë. Ah, okej, në fakt gocat janë të një babin, në shë vërtet. Shë vërtet. Me Instagramin si shkon? Mirë. Mirë? Mirë. Sukses? E, tani ka filluar. Shiko, në 2019 është një treg shumë i ngarkuar. Ka lloj lloj këngëtarësh e për ditë ka njerëz që duan të dalin të bëjnë këngë, të bëhen të famshëm. Ku është diferenca jote nga të tjerët? Të themi se dua të hedh shumë kovra, dua të bëhem e njohur. Në diferenca jote për shembull nga të tjerët, a do lyje flokët ti, do prisesh kur do bëje ja. Stil, do zhvisheshe? Ja. Do bëje skandale? Ja. Do puthje në ajgo si ajgo grupi tatu, all the things she said, all the things she said, run it through my head. Do bëje? Të drejtën zë e pranoja.
O, oh, atër, motër, ke punë të gjatë për kam punë të gjatë. Po shikon të lullë, e, kam punë të gjatë. Nuk ka problem shpirt, kush ka talent, talent i shkëlqen në asfalt edhe në qimento. Okej, okay, Luisida, pa. Do këndosh për ne diçka? Po. Çfarë këngë do këndosh? Falling Alicia Keys. Oh my god! Kënga që spikati Alicia Keys në komplet tregu ndër kombëtarët muzikës. Alicia Keys. Po. O, fantastike. Luisida, skena është për ty, zemër. E dashur, ajde këtu me mua. Luisida, zemër. Je shumë e mirë, unë të rojë shumë suksese në këtë trek shumë gjyrësh, me ndoj se ti dy esh një element shumë i lezet, shumë sheqer. Ok? Kalosh mirë e dashur. Luisida Male, talentin në Why Not? Tani, përgatituni të fishkëleni, të ngjireni, sepse tani është zona e nxehtë. Tani është shiftuar special që thash. Çfarë prezantimi të bëj për këtë personazh? Le të themi që është një kantautor shumë i suksesshëm. Këngët e tij gjithmonë kanë bërë shumë buj. Unë e quaj si këngëtarin që këndon më bukur dashurisë. Jam fansja e tij e parë ose si të them, ai është shoku i parë për mua apo është dashuria ime e parë? Nuk e di, si ta prezantoj? Ti bie shkurt më mirë. Ftojmë në studio The King of R&B, Stine! Të mendosh se nuk e kam paguar ekstra për këto ulërime atë. Faleminderit. Stine, mirë se erdhe në Why Not. Mirë se u gjeta. Dhe bolli u pashmë nga interneti, pra tani jam live edhe po jam të komod. Shumë bukur, shumë bukur. Ne kishim shumë dëshirë të të ftonim, sepse po shofim që po nxjerr shumë këngë, shumë klipe njëra mbas tjetrës. Welcome back! Faleminderit shumë, faleminderit shumë. U desh, pas një kohë shumë gjatë pauze, u desh me më rikthy dhe jo me një, dy, tre singla, po më ndu një album. Një album. Që të përfshim gjithë ato ide tona, kështu që kemi mbledhur ndër vite. Edhe të japim diçka më shumë publikut, fansave. Po, edhe këngët janë shumë të bukura dhe klipet janë shumë të bukura, investime shumë të mira. Sa po shohim që çdo fundjavë po nxjerr klip, po fundjavën tjetër do nxjesh prap. Po, çdo shtunë është saktuar që do dalin nga një këngë. Kështu që bie për 20 javë. Për 20 javë del albumi. A e morët vesh apo jo? Çdo të shtunë do një këngë. Bo, më duket se këto janë muajt e tu. Le ta quajmë 2019-ën, vitin e Stinës. Si jeni? Mirë. Po mirë, faleminderit. Si shkon jeta këtu? Po ja, me flokë të zeza kështu, domethënë. Mirë, shkojnë. Këngë? Po, diçka e re në jetën tënde është ti e bërë baba. Po. Edhe kjo është ajo e veçanta, do me thënë, që edhe ku jemi takuar, jashtë kamrave gjithmonë të kam pyetur për Estian. E s'mund të lija, mu sot pyesja dhe këtu. Po. Si është Estian? Pyetja e ime parë që marë në çdo takim ditës. Estia është mirë, rritet, ka fillu të flasi, ta në kemi fillat komunikimin tonë me njëri tjetër. është mirë, se në fillim ishte këshu pak e ndrojtër shumë, shikon të... Po, edhe ti në fillim si e shifja, me qëfar syri? Jo, kisha me frikë se ishtë delikate gjëhet, kërë ka me pashperet parë në durët e mija, kështu ishte shumë gjë bugrë dhe shumë delikate, kisha frikë të mbaja shumë. Tani kemi relatat mija. Oh, nice! Ne kemi një video nga regjia, që ka qënë dimër dhe ka qënë sheshi Skënderbej, kur bëhet me këto këndet e lojrave, me atë atmosferën. E kështë lindjeve. Kjo është një video. Kjo është një video $1 million. Kjo ka qenë rasti fare, dhe më thënë, kishim një këngë,
që do donim ta publikonin dhe po e mendonin për albumin dhe në atë moment thash, "Ore, shkojmë ke sepse edhe kënga flet që unë i shpjegoj vajzës time për traditat shqiptare, për kulturën, për si kanë ardhur gjërat edhe duke mendu skenarët e thella, më mirë thënë bëjmë një gjë të thjeshtë, dalim ke sheshi dhe kështu easy. Kështu normal, s'ka dalë. Është fantastike. Në çfarë të kanë gjarë ty? Në gjithçka. Në gjithçka? Po. Kur thonë që vajzat marrin nga babi. Është vërtet. Stine njihet për natyrën e ti të rezervuar në për intervista, por ama mos ti ishe rezervuar dhe këtu në Why Not. Mos jam, jam më të qiltër se çdo. Nuk jam, okej, mirë. Mo e veshë më nga cilën këtu në Why Not me? Po, ju kam djekë. Ha? Pëlqeu? Unë ndoshe vetëm kur hyri, pasaj mu një këm dritat. Një këm dritat. Jo, ndoqa, mi, leseshëm, dhe më dhe në emision kështë të gëtëja komunikim të mi. Shumë buko, në është të veshë. Po pëse jo? Why not? Pëlqeu. Pëlqeu që u pashë në pache, se gjithmonë ka pas probleme me disteje dhe teje, me disteje dhe asaj, me disa asaj dhe asaj. Nuk e dizdoj, mu kam që ratë me vetën tim e s'ma e. Ne në ratë, këna qëmë në vetën tonë, po. Backstage është më i vështirë se para skena. Që më duat bëjmë e tani për shabu, që edhe të nëzefim pak atmosferën. Hajde pa. Êshtë në rath të parë do të qëras me pijen që ne kemi këtu. Ne kemi pijen Bona Siciliana nest. Apo të them Stine. Si dushit të gjështë në mbarë. Në një ofin me të dyja. Okej, S-T-I-N-I. Ate këzua, nëse u gjepën. Qua. Stine. Ndërkohë që ne do bëhemi gati për një lojë të vogël improvizimi, duke qënë se, le të themi që iftuarim special për sot është një personazh që disi dhe unë e njofë mirë. Dhe ajo që unë njofë të ty, është natyra jote karizmatike për të bërë humor me realitetin edhe për të kapër me një pikë edhe për të egzageruar dhe për të marrë me atë element gjithë ditën. Kështu që me nduam, pse jo, mos bëjmë një lojë me Stinën me telefon fix. Të lutën telefonin. Okej. Tani. Tani në zëfët loja. Okej, unë nuk përledzoj, unë nuk e kam iden se qëfar situata shkemi, i ka bërë kërredaktori këto situatat. Okej. Atër, më tha kërredaktori që këto jeshilet janë të tuat, falim derit, dhe këto në gjyë pjepri janë të mijat. Se cili këtu ka një situatë të caktuar që duhet të improvizojmë. Telefoni e muj bonito. Bjeri zilës të lutën, se duhet bjeri zilja. Jo fillon ti lojën me ato që do të them unë. Duhet ma ledzosh ti, qëfar do... Ata ledzojnë. Situata numër një. Të bje telefoni nga Monika Kryemalli, e cila do një këshil nga ty të shfar të shojë në Netflix. Për të ngritur humorin, se i ka dalë horoskopi këtë javë shumë keshë. Nika Kryemalli? Okej, po përës të bjeri zilja. Alo, kush? Monika. Si e, Monika? Po, po, qëfar? Horoskopi, pëse të horoskopi e? A, jo, zemë, mos u shqetëso farë, është Merkuri retrograde, po na esën të gjithve tërës. A, mos u shqetëso farë, unë kam unë bërë dy palësryze, kam unë bërë vajshë të në ti me floriri, lërë, mos më thuaj. Shiko, gjo. Jo, a, Netflix, po, pa tjetër. Shiko, duke që se e një femër e fort, unë do të sugjeroja të shikoje Orange is the New Black. Po, është me burgun e femrave, po. Jo, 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 se ke futi njajnë burg. Jo, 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 është... Alo, Monika, alo. Nga the filmin, normalisht, me mbylli. Po duke se u ofendua, Monika. Është jesh filmi, Orange is the New Black. Por nuk ka problem. Bravo, mirë, në kalove klasën. Mirë? Oke, është pas dite e djelë. Ti po bën piknik në detë, të merë në telefon kryeministri, sepse do një këngë dashurie për opozitën. Që ta përdori edhe për hit veror. Në të? Pa? Mu. Për të? Pa të? A, bërë. Pa, pa. Jam piknik, e? Piknik. Alo.
Alë, ha? Kryeministri? Një sekundë, plako. Po, unë jam unë, stine jam i tëri dhe i bëri. Po, mirë më hjatë u marrë me albumin. Për diqme. Ju si ju ka respuna, mirë? Gëzohen, gëzohen. Po, me se mund të ndimaj? A, këngë dashurie? Po, të priti punë edhe një 20 javë, do kesh sa të dushë të kë albumi ju. Do kesh sa të dushë kë albumi ju, këngë dashurie. A jam i zënë? E, jam i qikë shu si me piknik, po s'ka gjithë. Të të falë. Një u pashit. Sukcesa. Shumë falinderit. Shumë falinderit. As jo. Super. Me thonë praktikisht e kuptove se si është loja. Po, pa kuptove. Okej, është rada jote tani. Të merë në telefoni fejuari për të të thënë që lidhja juaj nuk mund të vazhdojmë më. Por ti me dhimbje barku, sa ke ngrën fasule meksikane ndërko? What the fuck? Fejopja. Alo. Ha, shpirt. Ha? Ja, more. Ja, mos kam bë gjo. Për zotin. Do të ndash. Se më bënd duar takull tash. Si do të ndash, më shtë po bitë tensioni për ty. Nuk mundem zemë, mos mlej. Vjen që paske qenë fasule mire. Me sa duket. E qava. Stine. Sa të poshtë, mu më danë më situatat. Edhe bomba ishte të mirë. Je në studio duke regjistruar këngë. Ndërkohë të merë në hotel Graciela për të të kujtuar që ke lënë orarin e regjistrimit. Por ty të ka dalë fare nga mendja. Kërë radhën e Esja, dhe shumë. Alo. Ha. Po ku e gjenë moment punë, mëmba? Si? Po e kjo, së këshim lënë gjë sot, mëmba. Për zotin ka marru, më thonë, në drejten. Mund të ashtim për par dje? Bëhet? Ashtim për par dje? Ja. Ashtim për pas nese? E. Apo së shë një të gjë? E. Ako ma ty e ti? Po e hikë, mëmba, të mërë. Bëmë sëra del huqë. Sorry. Në dhe këtë? Kjo nuk ishte e stisur. Tu vrava me vërte. Në dhe këtë? Dhe pastroj që është një. Êshtë njëri që më kam u fiksi, që po pia një kafe dhe i thash duhe kem të ftuar në studio stine. Më qafë shmura, oza, tha, dy bësh një për tjeta se unë janë fanë si ti nëmër një. Po, tha, që kur ke ndaluar së bëri këngë për mu? Kushta që kam bërë në e? Ka. Tami, ne rritemi profesionalisht, ne rritemi emocionalisht, ne rritemi fizikisht, ne rritemi mentalisht. Ne rritemi mentalisht, normalisht. Tregu ka shku diku tjetër, kupton? Dhe nuk ti marrin seriozisht këngë të dashurisë tani për momentin. Të bësh për makina, për karroca, për golfa dysh. Por si është kjo puna lekëve me vërtet? Lek, jam tu gjithë shumë për këto lekët. Si është kjo puna lekëve, më falë? Kjo është trendi momentin, dhe lani. Tu ka shku tregu botërorë, kështu do shkojtë tregu shqiptarë, normalisht. Ndikohemi dhe ne nga tregu botërorë. Në fakt, neve sot vërtet kemi muhabet lekësh me ty. Sepse të kënga me Fatlume, kënga quhet Money. Ndërko, kënga me Gjeron që ke bërë, lotë shka rritu i nje. Tani, vetëm për lekët po flikë, si është puna këture lekëve? Lekë është problemi më i madhë, gjdo shqiptare, gjdo një individin bëllë, Allah. Dhe në fakt, për këngën tënde, jo më të fundit me Gjeron, po leta kapi pak që të kënga me Fatlume, kënga Money, unë do të doja shumë të aftonin Fatlumen tani këtu në studio. Shuqë, pse jo,
why not, taftojmë këtu në studio bukuroshen, artisten, Fatlume Popovci! Mirë se u gjeta, zemër. Faleminderit shumë. Tani më thuaj, me origjinë, nga je, si je, të marrim vesh pak për ty? Nga Kosova. Nga Kosova, kurrin? Prishtinë. Si është Prishtina? E bukur. E bukur shumë. Shumë. E ka jetën e natës si Tirana? Po, e ka shumë të mirë. E ka shumë të mirë. Po mirë, atë po shko kemi Prishtinë, po. Po, është e bukur. Ne po vim këtej ju hajdin janë dej. Po, pse jo, kombinim. Fundja. Edhe mbi gjitha unë e vlerësoj shumë që ti ke ardhur nga Kosova, nga Prishtina, posaçërisht për Why Not për këtu te ne. Faleminderit shumë Fatlume. Faleminderit për këtë. Mbi gjitha Prishtinën, për projektin tuaj që keni jashtëzakonisht shumë bukur. Faleminderit. Më tregoni pak për këtë këngë Money. Me thonë, mua më ka pëlqyer jashtëmasë shumë videoklipi. Klipi ishte një story, ishte tamam një film me metrazh të shkurtër. Ashtu i duam. Duam si tip si mini film. Do më të mbledhur në 3 minuta e mbledhur në 3 minuta. Si në ishte... Në storyboard, do më thëmë. Si ishte stinde si trajnjer? Shumë i mirë. Kemi kalu shumë mirë gjatë gjirime. Ka qenë fenomenal. Si ishte Fatlumja si boksiere? Mi, ishte mirë. E kapi, vet, e kapi shpet vetën. E kapi shpet vetën. Bides, dy momente ka pasë edhe më ka i gjujtë, gupto, po si kena futa të, kena pre. Mund të më bësh tani një moment këtu të pjesës refrenit, sepse e kam dëgjuar zërin tënd, I was like, kjo vajzë ka zë bilbil. Që mund ta dëgjoj pak tani këtu live, pak një moment. Se jam ajo që don ti, shumë momente fani, do bëjmë fame dhe mani. Fatlume Popovci! Unë doja të dija për shumë për realizimin e klipit që mu duk një angarie madhe. Më tregon një pak më shumë për këtë gjënë. Klipi nga galon dhe jashtë mazë shumë. Mm-hmm. Do më thënë, në që ato 3 minuta ikin shumë shpejt. Po, për të bë ato 3 minuta ka qenë ekstrem shumë lodhje. Në vetëm logarit, Fatlume mund këtar 4-5 herë për të gjiru skena. Se ka qenë skena në ditë të ndryshme dhe në skena të ndryshme. Po, e vërtet. Sepse çdo... Çdo part aty ka skenën e vetë dhe duhet ta trajtoshim fikse ashtu që të shkoshim storyboardi deri në fund. Ajo pjesa e çtimes për shembull. Pjesa e çtimes, kemi bërë trajnime për të gjitha, për të gjitha. Kemi bërë trajnim për pjesën e çtimes. Për çtimen edhe për gjujtjen, për boksin, për mënyrën e aktrimit, se do të thotë. Çfarë? Ato 3 minuta të mira. Ato 3 minuta të mira, domethënë në televizion ne me të vërtet kemi bërë një sakrificë pa pame, edhe ka dalë fiks ashtu siç kemi biseduar, siç kemi fol. Edhe unë për vete kam qenë shumë e kënaqur me punën me Stinën, sepse unë vetëm kam ardhë, i kam kry procedura, dhe më thonë, të klipit, dhe Stinë është marrë me gjitha, kështu që e falendroj shumë nga zemra sot. I kanë ditë në mbra, pa punës, e meriton t'i gafë. Tani, një bashkëpunim i tillë pati goxha bujë dhe pati goxha vëmendje, kënga është pëlqyer jashtë masës shumë nga masa, por le të themi që dhësh aluduar disi. Ju lutem regjia, më bëni gati një portal që ka shkruajtur, mbasi ka dalë kënga Money, ka ndyshuar njerëzit se ju të dy mos keni diçka bashk. Tani, për Zotin nuk bëhem xheloze. Do më thonë. Thjesht, unë t'ju pyes në emër të masës, në emër të publikut. A keni pat diçka bashk? Asnjëherë. Asnjëherë. Ne jemi kolegë të mirë dhe po, gjithmonë ashtu jemi. Po, jemi shumë të mirë. Çfarë do t'i thoni ju për shembull këtyre portaleve që shkruajnë? Po portalet apo pasi... kanë, ti e di shumë mirë, ti vum vet nga ajo gjë. Pasi u rikthye si një gangster boy dashuruar, Stinë zbulon një surprizë më të madhe për fansat e tij. Ne s'kemi folë për këtë pjesë fare, s'ka qenë fare detaj i
ndoshta ke klipi domethënë ka çka ato momentet e veta, po s'ka lidhje fare, jemi shumë larg kësaj. Ti ça? Do ketë një to be continued, po, mund të ketë pjesë të dytë të kësaj të kësaj dhe këngë dhe kësaj lloji. Po, se kjo këngë ka ngjitur vetë video. Jo, po e ka to be continued, mund të ketë një vazhdim, po do shohim si do shkojë deri aty. Ja ku ka shkuar aty një portal tjetër ku një gangster boy bie në dashuri vetëm një këngë re, si ne zbulojmë surprizë më të madhe për fansat e tij. E çon si ka kjo? Kënga Money është pak a shumë një situatë Bonnie and Clyde. Ku jeni frymzuar për këtë temë? Dhe tema, ku u frymzuat? Tema e këngës apo e story videos? Kë tema e këngës? Tema e këngës. Se ka që u bë kënga njëherë që pasaj u bë. Po, normalisht. Kënga është bë në fakt shumë para shumë kohësh, më para mos them një vit e gjys dy, është bë kënga si kompozim dhe ka qenë frymzim momenti, kupton? Mhm. Do më thë nuk është mendus që do shkoj pikërish këshu e do vërdo... Më gjërat rollën gradualisht, pasaj u njoftën dhe me lumen, u shvillu kënga. Unë kam pas ide tjetër në fillim për klipin kër kam bë kënga, pasaj momentin që u njoftën me lumen, pasaj e kësha ide në qarë që do bëja pa tjetër action. Do grabisja pa tjetër një bank, ose një makin banke. Duke ditë që unë jam shumë gangstere për atë. Paska që fix. E ta që shumë dhe bëjt e këshu e bëm. Në po e realizum klimi, vëse tha që desha unë që i hyna ka shtetë. Po, po, ta djetë. Në zinjeta, kësha bërë shkurt, kësha bërë një dy... Në fakt... Në dy tre skena, si shbërë një gjithmonë, po ja vleti bërë Shiran, sepse edhe kur lodhe shumë, kur deli shka e bukur, ja vlen. E ka vlet vërtet, edhe ti fat lume ke dalë fantastike, me zëri në ëmbër, po me gjitha dhe performanca jote, si do mos ai momenti në fund që është si në klab, duke mbush godat me një vajzë dhe kamera i ka kapur vetëm sytë. Ti vetëm atë shikimin ke thonë shumë. Edhe kjo është shumë artistike si... Me të ndrejtë, unë për vete asë njerë s'kam gudzu, ta thema shu që dalë, dhe më thonë, në këtë... këtë pjesë, sepse zakonisht kam dalë në stilet ndryshme, edhe thash me vete pëse të kufizohem, pëse mos të jem edhe në këtë stil. Kështë një detaj, që unë e vura edhe i thash, ne do bëjmë pa tjetë në diçka tjetër, nga qak e bëdhe tjetë dhe unë. Diçka ndryshe, edhe me të vërtet ka arë diçka shumë ndryshe edhe njerës edhe fansat edhe publiku janë të, dhe më thonë po e presin ndryshe. Kanë reaguar ndryshe. Fantastike. Për kënaqësinë e publikut që kam në studio, po gjitha për kënaqësinë e kujdo që po na ndjek në këtë moment në ekranin e Ora News, pse jo? Mos ta transmetojmë tani këtu në Led One studion tonë, po edhe në ekranin tuaj, këngën më të fundit nga Stine dhe Fatlume, Money! Je perfektin Ma shton kuriositetin Sekret që di vetë shumë Ta fal intimitetin Ma fal ti mu momentin Mjafton të jesh me mu Se jam ajo që don ti Shumë momente foni Do bëjmë fame dhe mani Se jam ajo që don Momente funny, bro Jo su në mblen, as me leg, as me money Takimi në dalej në Abu Dhabi Jam moj mirë, po qaki e qaki pasti Definitri, po që nga cjetë lullet e fresh të atu në studio, arome mirë, arome lullesh, gjithashtu dhe Bona Siciliana, zemër, ti nga erdi në studio dhe ne nuk të qërasëm me Bona Siciliana. E ka marrë vete, e ka marrë. Kure mori, vla? Ku ishte publiciteti? You like it? Të pëlqeu? Gëzuar, mish, gëzuar. Okej, besu se kuptuat, fakti që unë jam e pozicionuar këtu dhe kam liruar këtë vëndin tim, e kam liruar sepse dëlozim lojën, e kam bërë se kam bërë kur. P
parë për këtë lojë ka marrë vesh që Stine ka ardhur me labelin e ti, me Stine Records, me gjithë bashkëpunëtorët e ti. Mora vesh që ka ardhur një ndër artistë më të preferuar përsa i përket popit dhe DJ i Stines. Kështu që, ftojmë tani në studio për lojën Gjero dhe DJ Gerti! Ok, pyetja e parë. Nuk e kam bërë ndonjë tatu dhe të jem penduar. Mhm. Sa ke bëj tatu? Jo, po, unë e kom bëj, kuku jo. E kam bëj. E kam bëj. Merat, merat, merat. Ok. Nuk jam larë asë njëherë nudo në pishin. Kuj ke bërti, kuj e larti? Kuj e larti nudo? Në banjo. Jemi të rrit. Nuk jam fërkuar më par me vajza me gjoksi në madh. Se kam bërë, për kam bërë, si bërë? E ke bërë, për se ke bërë? Këtë gjonë? Okej. Kam sajuar një situatë për të dalë nga situata. Më ka qëlluar të ngatroj tekstin në këngës në sken. Shumë herë. Ti? E ke bërë? Para 10 vite. Para 10 viteve? Hajt, mo. Kurse dite që është konga vetë. Okej. Nuk kam parë më përpara një fantazëm. Unë po. Se të një keni parë? Unë po. Ke parë fantazëm? Ku në Facebooka? Jo, live. Se kam parë, se kam përë? Ska probleme, pranon se pranon. Ku ka qënë, si ka qënë? Që bëri? Këm qenë shumë e vogël. Së më me thonë fantazëm, ose është ka dojlë gjyshja jam. Mami tam, edhe më me thonë që e kom pa dhe qhien, kështu. O la la, o la la, ta një do qenë një ka vëndu, shumë, qenë një ka vëndu, qenë një ka vëndu. Okej. Ta me gjë? Ja. Smajla. Veq e di që jom tu, të shumë. Po, normal, gjitha e vogë. Kom pa shumë frik. E komplejtë? Atë të iluzion optik? Më ka rastisur t'i ap lek policis rrugore kur kanë zënë në shkelje për t'mos hun patentën. Kushe disa herë. Ja kam këthyre puthje ndikojt që ma ka marrë vjedhur azi dhe ma ka bërë puthje pa mëndje. Si, bje kam bërë, se kam bërë? Ja, ja. E ke bërë, pëse ke bërë? Këtë gjo? E ke bërë? Padashje. Padashje. E këtëve padashe mrapsh? Padashe. Padashe ti u rëzove të buste asaja. Oke, po kajqen, po, kajqen pritja. Shumë pletë atë një pasan që. Oke, kjo ishte loja, miq. Kjo ishte loja, i ka përë se ka përë ku. E do në duatë të përqel tëftuar në time. Fatlume, duatë të përqel DJ Gersi. Ti Gjero këtu, Gjero, Gjero. Se kemi pun. Keni bërë një projekt ju të dy që unë dua. Falemderit shumë zemër. Zemra ime për i të të puth. Fatlumja, ju lutë e mish, dua të ndishti pa tjetër në Instagram, të Google-ani, në YouTube, support the talent. Zemrë, kalo sa më mirë, shpirë. Gjitë mirë. Fatlumë më në atyë? Gjitë mirë. Fatlumë më në atyë? Pa tjetër. Se ju gjetëm.
Mua më vjen shumë mirë që ju të dy hera herës dilni në skenë me këngë me produkte të reja, sepse unë jam shumë fan se muzikës tuaj. Kënga asgjë s'mungon që keni bërë sa vite ka? Tet vjet. Oh, ka qenë një ndër këngët e mia të preferuara. Kënga What the Fuck. Ma duket se edhe publiku e ka dashur atë këngë. Kënga What the Fuck na ka përshëndetur edhe vetë kryeministri. Kryeministri? Po, oh, Gjoje. What the Fuck. Ajo këngë është bërë temë. Dhe ndërkohë keni ardhur me produktin tuaj më të fundit, Loçka Rritu i Nje. A mund të ja shpjegoni pak se kam ca goca këtu nga Fieri, nga Vlora, nga Saranda që nuk po ma kuptojnë këtë Loçka Rritu i Nje. Çfarë do të thotë? Çfarë do të thotë Loçka Rritu i Nje? Un apo Nesti? Kushdo, kushdo, kushdo radhën. Po Nesti. Loçka Rritu i Nje do thotë zemra është numër lekët, e kupton? Atë po thonë. Numër lekët. Loçka Rritu i Nje dhe si vazhdon pastaj? Loçka Rritu ble, domethënë në momentin që numëron lekët edhe blen. Edhe blen. Kënga është shumë e bukur vërtet. Edhe kjo puna lekëve më është bëu temë ditës, e javës. Po ka pëlqyer shumë një element në këtë klip, është ajo makina e vjetër. Çfarë makina është? Golf 2. Golf, Golf 2. Oh, e, 88. Bravo që nuk keni dalë me mjetet e fundit, me këto bishat, me këto plaçkat e reja. Po zgjetëm këtë element. Pa të bisha t'i kemë për zdo vetë. Kështu që... Golfa 2 s'ka skena, ma me Golfa 2 kam i kujtim bukur se ka qenë makina ime parë. Me vërte? Po. Oke, okay, ka dhe do me thonje. I 88-ës. Ja, ishë paradoks më shumë, po nese. Dy vite pa lindun. Ma si të mlinë. Ndërko, më tregoni ndo një prapa skenë të klipit, për shumbu, keni pas ftohtë, ku keni qënë duke të gjiru klipi, ku t'ju më pinë noflat nga i ftohtë, ku t'i ngrinë gishtat. Gjithë, la, gjithë. Por është kiti gjero. Ha, bravo, ha, pra hëmë, tregoni diçka, këshu, something. To kam qefu, këto white note situations. Është kiti gjero në atë moment, edhe një moment, para në toke ka pilos, ka e fillet të në mor lekët. Se dhe loqë kënë e këtë ferizaj të në mërë legët. Në ju këmë lartë në Brezovisë të po kongë, në këto? Why not? Në këto momente, këngë në loqë ka rritu i Nje, që në fakt është një këngë shumë e bukur, me thënë, jo më kohë të bon prezentimin e stines The King of R&B, është një këngë që vërtet duhet a gjonin makinë në zëtë lartë. Pse jo dhe në Golf 2, why not? Por, si kur ta bënim këtë këngë në ta një performancë këtu live, për kënajsin tonë këtu në Why Not, a do e këndonit këtë këngë për ne? Pa tjetër, ekskluzivisht. Kine dhe Gjero, Loçka Rritu i Nje! Ajo full veç pare, ajo vetë të borja. Ja që i duqin për në altirën si ujvara. Ti që hargjën natën me i gjuhin zara. Jëm njës me posë që zali gëmë bozi sa ora. Loqka rëndu një, loqka rëndu një. Biznisi o tu es, loqka rëndu ble. Porja si lë tre, si me kumë që be. Femme më rësi kiri, gjitho e re. Keqa du i kam kam, keqa do në dilo. Veç me të boni jet, do Madrid ato. Keqa du i kam kam, keqa do në dilo. Veç me të boni jet, do Madrid ato. E ajo që Nuk shkani të nje, nuk shkani të nje. Nuk shkani të nje, nuk shkani të ble. Nuk shkani të nje, nuk shkani të nje. Nuk shkani të ble, nuk shkani të nje. Nuk shkani të nje, nuk shkani të nje. Nuk shkani të ble, nuk shkani të nje. Nuk shkani të nje, nuk shkani të nje. Nuk shkani të nje, nuk shkani të nje. All the things she said, all the things she said. I don't understand. Honey, you're the same, honey, you're the same. Act the fucking good for the fucking game. Bitches come around when I do my best. I don't do the party, party, I'm on flip. Niggas come around when I do my thing. From a nook and diggy, I am on, yeah. Push it to the limit, push it to the star.
bitches, we the baddest of the we are. I don't give a damn, I don't give a fuck. Më falë unë i këtë shëjtë a jetë. Nuk s'ka në të ne, nuk s'ka në të ne. Nuk s'ka në të ne, nuk s'ka në të ble. Nuk s'ka në të ne, nuk s'ka në të ne. Nuk s'ka në të ble, nuk s'ka në të ne. Nuk s'ka në të ne, nuk s'ka në të ne. Nuk s'ka në të ble, nuk s'ka në të ne. Nuk s'ka në të ne, nuk s'ka në të ne. Shorty say my name, shorty say my name. E këtë serë dhe më vetë, fa ma serë di vetë. Nga kur du me këtejmë, nga kur du me ngrejmë. Gjona shkojnë vend, gjona shkojnë vend. Ka si deri në fund, dhe sa tush në mon. Jeta është e shkurtë, kështu që play hard. Grupin e kam gangsta edhe mizo. Sa e flasin që na fiken drito. Ti e insta story, un jam real story. Ti do me nësuj se jetën e ke boring. Për mu mi folin, për mu mi folin. Gjitha ja perspektin bëjt for a story. Nuk s'ka një të ne, nuk s'ka një të ne. Nuk s'ka një të ne, nuk s'ka një të ble. Nuk s'ka një të ne, nuk s'ka një të ne. Nuk s'ka një të ble, nuk s'ka një të ne. Nuk s'ka një të ne, nuk s'ka një të ne. Nuk s'ka një të ble, nuk s'ka një të ne. Nuk s'ka një të ne, nuk s'ka një të ne. Nuk s'ka një të ne, nuk s'ka një të ne. Stiane in a million. Zero, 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 zero. Përgjithsi, këdo artist që ka një dekad at least që dhuron artin e ti për shqiptarët, ne i japim yllin e artë.